Ja ku kthejmë përsëri që kohës ndëruar, jemi me Zotin Sina, po vazhdojmë bisedën lidhur me pjesëmarrjen për votime të diasporës dhe të përfaqësimit të diasporës në institucionet e shtetit shqiptar. Zoti Sina, nga studimi që ka bërë të rezojë shqiptarët e Amerikës për 21 vjetësh, ne na rezulton se janë mbi 1.900.000 shqiptarë, duke marë parasysh që shqiptarët e hershëm dhe familje shqiptarë amerikane, por ata që pranojnë që janë shqiptarë. Kjo është nëse vërtet, mbase sepse një pjesë e madhe e shqiptarëve dihet se janë asimiluar, dhe megjithse janë gjak shqiptarë dhe janë shqiptarë, dhe për të ardhur keq ke edhe shqiptarët e viteve të fundit, domethënë në këto 30 vjet të fundit, ke një pjesë të tyre lidhur me martesat e tyre, sidomos vajzat që janë martuar me të huaj, jo se jam në kundërshtim me martesat e tyre me të huaj, por kjo bën edhe atë, domethënë uljen ose ngritjen e numrit të shqiptarëve, se ajo që është martuar dhe është martuar me një të huaj nuk do të regjistrohet si shqiptare. Dhe ne marim gjithmonë si numër eksakt të shqiptarëve, marim të gjithë ata shqiptarë që regjistrohen shqiptarë dhe janë shqiptarë deri në fund. Dhe kjo ka bërë edhe me atë statistikën tuaj që dhe pajtohen plotësisht me atë, duhet të jenë mbi 1 milion dhe më së sigurt që do të jenë mbi 1 milion, por mendoj se shqiptarë që e ndjejnë vetëm shqiptarë dhe të regjistruar si shqiptarë mund të jenë rreth 700 deri 800 mijë. Zoti Sina, në kohën e komunizmit, emigrantët në Shtetet Bashkuara të Amerikës i quanin mërgata e qyqeve. Për 30 vjetë që ne kemi ardhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra diasporën e re, na quajmë pjetalarës. A kanë influencuar këto dy mënyra për caktimit diasporës në seriozitetin, ose në inicimin, ose në arzhonimin, ose në detyrimin moral dhe ligjor që ka shteti shqiptar për të bërë regjistrimin? Çfarë pengon këta që të bëjnë regjistrimin në Shtetet Bashkuara të Amerikës të diasporës? Pra, nuk është bërë asnjëherë në një tentativë, se do të ishim ne të parët si media që do ta mësonim ata. Pse nuk bëhet kjo? Si e shpjegon ti, Beqir? Pa ka shumë e shpjegova pak më përpara, është në interesin e partive politike që të regjistrojnë apo mos të regjistrojnë shqiptarët. Shqiptarët e diasporës pavarësisht nga priardhja e tyre e majt apo e djath. Shqiptarët e Amerikës janë gjithmonë opozit e çdo partie ose çdo forcë udhëheqëse në Shqipëri. Sepse shqiptarët e diasporës, kudo që janë, shkojnë ose mendojnë gjithmonë me mentalitetin e vendeve të zhvilluara aty ku jetojnë, që atë ta përcjellin në vendin e tyre. Dhe kjo i frikson pushtetarët e sotëm, i frikson për arsye se në rast se ata do të nxjerrin numrin e saktë dhe do të bëjnë regjistrimin e diasporës, diaspora atëherë do të jetë pjesë aktive zyrtarisht e vendit të vetë, dhe duke qenë pjesë aktive dhe duke pasur një vlerësim të tillë me diasporën dhe duke ndryshuar 100% nga i mentaliteti i skaluarës që diaspora është mërgata e qyqeve, diasporës i kanë ngelur ora në 12 ose ato shprehje të tjera që janë përdorur në kohën e monizmit, ato sot janë anarkike, janë anarkike dhe janë të dalura, janë jashtë mode, janë demode, do të thoja, po që se do t'i përdorim sot. Dhe kushdo që i përdorë sot ato, unë mendoj se është pjesë e ati mentalitetit të sëkaluara së shqiptarëve. Dhe kjo është fatkejsi që ne kemi ende sot në Shqipëri, kemi analista ose gazetar, po edhe politikan nuk përjashtohen, që ende mendojnë se shqiptarët e diasporës janë mërgata qyqeve, ose u kanë ngelë ora në 12. A mendoni ju, Zoti Sina, se ky është mentalitet në institucione? Pa, kjetër është në institucione, se unë të e spjegova dhe pak më përpara, por këtë do të lidhja dhe me një letër në rase ju kujtojtë, kur ishte ambasador Fatos Tarifa në Washington,
në një debat që pati me diasporën, lidhur me vizitën e Fatos Nanos në Washington, kur disa shqiptarë të Amerikës e bën një protest për para ambasadës shqiptare në Washington, Fatos Tarifa doli me një editorial dhe me një letër drejtuar medjes shqiptare në Shqipëri, ku e quante diasporën, diaspora është e prapambetur, kanë mbetur ora 12, si që shprej Tarifa. Pra, kjo është, këlloj mentalitetin në Shqipëri është institucionalizuar. Pra, janë institucionet me kuadrat kaluarës së shqiptarëve, të cilët ende ushqejnë atë mentalitetin që thatë ju. Ushqejnë mentalitetin e një diaspore që është mërkat e qyqeve ose i kanë mbetur ora në 12. Ka raste, për raste konkret të tarifës, ka raste për të diskutuar pasi protesta që beshe atëhere ishte që nuk do të hynin NATO në përmjet NATO-s në një kohë kur ka evenimente të rëndësishme, diaspora do tjetë shumë ndjeshme, diaspora do tjetë shumë kualitative, nuk do të mendoj si për para kur ishte regjimi komunist. Këtu do të bëjmë pak një ndarje të tilë që edhe diaspora do të kërkojnë ca gjera të cilat kanë brenda kushtetutës Shqipërisë, brenda ligjeve të shtetit shqiptar, edhe sigurisht edhe moralit, por në njëra ato morali me ligjet nuk para putën, sepse në ndaj përflasim për qregullime në jetën shqiptare, pasi aty ka shumë qregullime, jo vetëm në politike, por ka dhe në shtresat që janë krijuar në tëra gjerat cilat të dikemi tematikat në të ardhmen. Se më tepër problemi është tek regjistrimi, pra, ambasadat shqiptare kanë funksionuar dhe funksionojnë. Ato mund kishin një detyrim ligjor nga shteti shqiptar që të regjistronin çdo vit. Le të ndërrojnë ambasadorët, por të vazhdonin për regjistrimin ose mund të aplikojnë një form tjetër për të regjistruar diasporën, për të ditur të paktën minimalisht. Po ta ditim në prafësi, të paktën 50+1 ose dini 90% të situatës diasporës. Asgjë din, zero. Këto më shqetësojnë mua, ndaj nëse bashku, jo vetëm ne dy, por të gjithë diaspora duhet të ngrihemi në këmbë, duhet të flasim, duhet të tundim atë shtetin shqiptar. Ata politikanë që kanë 30 vjet që u kthyen në vera atëherë. Udo. Unë mendoj se ajo e zaurova pak a shumë, por mendoj se ata i tremen rolit dhe funksionit të afatgjat dhe nxits dhe demokratizues të shoqërisë shqiptare të diasporës. Se me shkuarjen e diasporës, si që theksova dhe pak më përpara, në rrasë se diaspora do votonte, në rrasë se diaspora do shkonte të jetë kontributin e saj, social, ekonomik, politik, e çfarë do lloj kontributit që do të jetë, do të jetë me një mentalitet perëndimor, me një mentalitet të zhvillimit, të ati vendi nga shkon atje. Pra ne mora dhe shembullin e deputetit të ri të Partisë Socialiste, të Krashit. Kjo është një zgjedhje, do më thëmë, Krashi është vetëm një nga ata 1 milion shqiptarë që janë në diasporë. Është shumë pak në 30 vjetë të zgjedhësh një deputet që të përfaqësoj të një pjesë të diasporës në Angli. Në Angli mund të jenë, po thuaj se mund të jenë rreth 100.000 ose më tepër shqiptarë që jetojnë e punojnë në Angli. Janë me kontributet e jashtë zakonshme, por që do më thëmë do të kaloshin 30 vjetë që e Edi Rama të zgjedhë një deputet nga Anglia, një shqiptar të diasporës dhe të përfaqëson të diasporës. Pra kjo është ajo që e thashë edhe pak më përpara, e zaurova, që mos ta përsëris përsëri, që është nuk është në interesin e asnjërës nga partitë. Partitë e shfrytëzojnë diasporën vetëm kur ju nevojitet. Vetëm atëherë kur ju nevojitet i për dimër, që ishte një nga zonat më të rrezikuara për Partinë Socialiste që të mos të merte edhe 2 deputet, ajo shfrytëzoi atëre Krashin duke e futur atë në lojë për të fituar. Pra, jo diaspora të bëhet mish për top dhe të shfrytëzohen. Unë mendoj se ka ardhur koha që diaspora dhe njerëzit e diasporës, njerëzit e suksesshëm, duhet të jenë të pranishëm në parlamentin shqiptar dhe në qeverinë shqiptare.
duhet të jenë në çdo qeveri, jo vetëm në Partinë Socialiste, por edhe në Partinë Demokratike dhe forcat e djathta. Zoti Sina, se po flasim për partit, po partit mbas zgjedhjeve kthehen qeveri edhe shtet. Ashtu është. Cili është mendimi juaj për këto dy institucione, për qeverit dhe për shtetin që drejtohet nga presidentat? Këtë do ta lidhja me atë mbas të eksperiencës sime me shtetet e bashkuara të Amerikës, me zgjedhjet në shtetet e bashkuara. Çdo president në shtetet e bashkuara të Amerikës, bazën e fushatës së tyre e kanë gjithmonë tek premtimet. Dhe asnjëherë nuk realizohen të gjitha premtimet që japin presidentit. Nuk ka mundësi të realizosh ato. Por ajo që konstatojnë ekspertët e zgjedhjeve këtu dhe analistët që merren me figurën e presidentit, mendojnë se edhe po realizojnë gjatë një mandatit të tij një president gjysmën e atyre premtimeve, 50% gjysmën e atyre premtimeve që jep, atëherë ai president është një nga presidentët mund të konsiderohet si presidenti me sukses. Por në Shqipëri çfarë ndodh? Partia bëhet shtet dhe shteti është partia. Ndodh që premton shumë, e fiton fushatën me premtime, e josh popullin, e josh diasporën, e josh të gjithë, dhe kur vjen fundi, dhe kur vjen rezultati që fiton, atëherë partia mendon vetëm për pushtetin e vetë, mendon vetëm për xhepin e vetë dhe për karrikën e saj. Dhe mëse miri e ka treguar në këto 8 vjetë Shqipëria. Shqipëria në këto 8 vjetë rriti numrin e madh të të rinjve që u larguan nga Shqipëria. Po, pse u larguan këta të rinjë? Në 8 vjetë që u dhoqi Partia Socialiste, premtimi tyre ishte që Shqipëria do të zhvillohet, Shqipëria do të hapte vende pune, do të hapte vende pune sidomos për rinim, për studentët, për ata që përfundonin shkollën në Shqipëri dhe të kishin mundësi që ato aftësitë e tyre të fituara në shkollat në Shqipëri të shfrytëzonin në vendin e tyre. Por fatkeqësia më e madhe ishte se sipas instantit në këto 8 vjet është rritur 10-15% emigrimi i shqiptarëve. Nëse në 1990-ën, 92-shin dhe 97-ën shqiptarët u larguan nga Shqipëria për çështje politike dhe ekonomike së bashku, për 8 vjet të fundit ne kemi shqiptarët që largohen ende për ekonomi, për mos pasje të kushteve të nevojshme për të jetuar në vendin e tyre. Pra, këtu vim tek ajo përgjigja e pyetjes, e cila lidhet me pushtetin. Pushteti e shfrytëzon për interesat e tyre pushtetin. Pushtet, parti. Parti, pushtet. Diaspora në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do më fali, po në thonjza do të quaja një minier dhe një lop, e cila shfrytëzohet dhe milet nga pushteti dhe qeverit shqiptare. A mos është kaluar masa e ndimës e bujarist që jepet nga diaspora? Po, kjo edhe ndoshta mund tjetë konkluzioni juaj, që mund tjetë të kaluar, po kjo mendoj se po që se të është e kaluar në marrëdhëniet e tyre familjare, dhe që ka të bëjë me ngusht me familjet, se nëse një familje... Më falë se kjo është një element, sa mire sole, është një element shumë interesant, problemi i do mëndi ndimës familjeve, sepse duke ndimuar familjet, pra regulon stabilitetin ekonomik në Shqipëri e qeverit bëjnë që vjedin. Kjo ka të bëjë shumë me atë shprehjen amerikane që thonë, unë nuk e du peshkun e zënë, e të gatuar, po më mësonë se si ta zë peshkun. Kjo pra është ajo që diaspora ka të bëjë me atë lidhjen që të thash papa më para, lidhjen drejt për drejt me familjet e tyre, jo me shtetin. Shtetin këtë mes, si e dëmtoj familjen, si nuk e dëmtoj në këtë këndë vështrimin e reminitencave, është i fituar përsëri, se paret përsëri jam tek shteti, dhe shteti është ta që fiton. Por, individi, familja, është e dëmtuar në këtë rast. Se në rast se një familje i ka kushtet e mira këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
dhe dërgon ndihma të mëdha tek familja e tij. Dhe familja e tij nuk ka pse të punojë ose pse të kërkojë nga shteti diçka, se ka ndihmat e tij nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga familja e tij që ndihmon prej këtij. Kjo dëmton familjen, po jo shtetin. Shteti në këtë rast fiton. Fiton parat dhe fiton edhe anën tjetër. Fiton atë se nuk ka ndonjë obligim për qytetarët e saj, për këtë lloj qytetarësh që ti punsoj ose ti krijoj mundësinë për të jetuar dhe punuar në Shqipëri. Zoti Siran, fal, do të kalojmë publicitet. Shikues nderuar, kthehemi pas pak.